zyshe ime ëmbël. Ti e din, nuk mund të dëjtojmë ndryshe veç se kështu në fakt. Dhe kjo sepse ke qenë për herë e tillë ndaj meje, për herë për kujdese, inkurajuese, prandaj më besojem shumë e lumtur sot që kam fatin dhe mundësin të jem pjesë e këtij momenti shumë të bukur dedikuar ty. Për të thënë faleminderit. Faleminderit që më ke mbështetur, faleminderit që më ke inkurajuar dhe që sot unë kjo që jam, jam sigurisht edhe fal teje. Faleminderit për gjithë çka ke bërë për mua dhe për shokët e mi të gjimnazit. Jam e sigur që të gjithë do donin të ishin pjesë e këti momenti, jam e sigur që të gjithë ndajnë të njëjtin mendim me mua, që je model dhe je burim frymëzimi për të gjithë ne. Nuk e qënë thjesht mësuese, për ne nuk e qënë thjesht edukuese, nuk e qënë ajo mësuesja që vetëm vinte në klasë për në ngritur në mësim, për në vënë notën, por je kujdesur për herë për ndjenjat tona. Je kujdesur që ne të jemi qytetarë të mirë, që ne të jemi të dëgjuar, që ne të ndihemi të pranuar, dhe më beso që ke lënë gjurmë në jetën e secilit prej nesh. Të falenderoj nga zemra, të uroj jetë të gjatë, shëndet dhe forcë për të edukuar shumë e shumë shumë breza me radhë. Faleminderit që je grua model në qytetin e Bajramcurit, nën e përkushtuar e dy vajzave të mrekullueshme, Daniela dhe Ditjona, dhe faleminderit që je shembull për të gjithë ne. Të dua shumë fort për qefime. Edhe kjo ishte një surprizë e bukur nga një ish nxënëse. Pra ne po zbulojmë që jo vetëm një nën e jashtëzakonshme, po edhe si zysh, çfarë brezash, çfarë vajze, sa bukur foli. Lulja, se kështu i thras. Lulja, si lule ishte lulja. Është një ish nxënëse e imja në maturën 2009. Ka qenë një nxënëse shumë e mirë, shumë korrekte, shumë sistematike, dhe njëja dhe prindrit e saj, fatkesisë edhe kësaj, edhe kjo është rritur vetëm me nënën, po thuajse, dhe përpiqesha të gjendesha sa më pranë, si vajzave të tua. Jo vetëm kësaj, por në rastet të tilla kam qenë më e ndjeshme, sigurisht. Dhe të them të drejtën, Ermira, mesazhe të tilla, një mesazh i tillë, mendoj unë, më bën të ndjehem tamam e suksesshme. Pra, e shoh suksesin më shumë në një mesazh të tillë se sa në 26 vitet e punës të mia, apo gjithë çfarë kam kaluar në profesionin tim bukur të mësueses. Faleminderit shumë, Lules. Faleminderit. Për herë, në fakt, ma ka shprehur edhe dua ta citoj këtë. Ka qenë një ndër nxënësit e veçanta që nuk lë rast se 7 marsis diskutohet. Po nuk lë rast, pa më uruar. Pa më... Bukur. Është shumë vajzë e shkëlqyer, edhe shumë e pregatitur dhe ka një komunikim brillant.